është një nga shërbimet më të rëndësishme, por kushtet e punës nuk i kanë të mira. Përveç që janë pak në numër, zjarfiksit kanë ankesa edhe për pagat ulta. Jemi shërbimi me koeficientin më të ulti në nivel vendi. 4.83, që i bën 277 euro një pagë zjarfiksit bazë. Rrjedhimisht zjarfiksit janë në mbështetje të grevës në sektorin publik, por të grevojnë vetë e kanë të pamundur. Këtë në fakt u andalon ligji për grevat. Institucionet ne kanë ndalu me liz grevën, thuhet kërkesat duhet të artikulojnë në forma tjera. Ne nuk kemi lënë derë dhe institucion patrokit. Dhe kur na kanë konsideru si shërbim më rëndësi të veçantë, ashtu thuhet në ligj, shërbime të veçantë dhe më rëndësi të veçantë nuk kanë drejtë në grevë, atëherë kisha bërë apel të institucionet që të na trajtojnë ashtu të rëndësishëm si që na kanë trajtu me ligj. Pavarësisht se e marrin pagën meritore apo jo, zjarfiksit thonë se japin maksimumin që ti menaxhojnë situatat, edhe pse me mjetet të vjetërsuara. Pajisje ka mjaftueshëm, po janë gjendjet të vjetrume dhe një pjesë e tyre edhe nuk funksionon. Për momentin jemi keq edhe me pajisje, jo vetëm me staf, po edhe me pajisje jemi mjaft keq. Si pas ligjit, për çdo 1500 banor duhet punësuar një zjarfikës. Derisa bazuar në regjistrimin e fundit të popullsisë, në Kosovë jetojnë 1.700.000 banorë dhe vetëm 788 zjarfikës të punësuar.